Tekse në zonën turistike të Velipojës në datën 15 qershor do të dislokohet një mjet zjarrfikse së bashku me stafin, e zonat malore janë në mëshirë të fatit. Reparti zjarrfikës e ka të pamundur të ndërhyjë në dugagjin, pasi nuk ka staf dhe as mjete për terrene të tilla. Është shumë e vështirë, janë zonat e mbrojtura që mundohen me forcat e tyre. Është e pamundur me mjetet që ne kemi që të shkojmë në zonën e Thethit të në komunë e Sholc, që qëndra e Thethit është e pamundur me mjetet tona me shku atje. Na duhet të jenë realistë, mjetet tona nuk janë për atë zonë. I kanë mulu vetë zonat e mbrojtura, sa është para kombëtar, i kanë mulu me mundësitë e tyre. Ne kemi bërë një marrëveshje bashkëpunimi, në fakt në agjensinë e zonave të mbrojtura për ndihmë të reciproke, por gjithmonë ku është mundësia me mjetet tona me ndihmë. Stafi i zjarrfikësve në zonën e Velipojës punon në situata spak normale, pasi nuk paguhet për orët shtesë. Sipas ligjit vetëm 120 orë paguhen në 3 muaj, ndërsa që efektivët punojnë të paktën 170 orë nga 15 qershori deri në 15 shtator. Ankesat e zjarrfikësve janë të përhershme, thot Dibra, por një gjë e tillë nuk u mundësohet. Nuk e kanë arritur qëllimin me bë pagesat e këtyre efektivëve, sepse minimumi ligjet shqiptare ka që kanë leju, nuk kanë parashikuar ndryshe, për vetëm 40 orë suplementare në muaj. Kur faktikisht ta për 3 muaj bëjnë godi rrëth që në 70 orë ma shumë, përveç që në 20 orë që paguim. Janë mungesa që edhe efektivat me thonë drejten kanë ankesa e tyne, por ligjë nuk e ka parashikonësh dhe nuk kena mundësi tjetër. Promovojmë zonat malore, por nuk ofrojmë kushtet më minimale të sigurisë së jetës. Në rast se zjarri në Theth, të vetme që mund të ndërhyjë janë administratë e zonave të mbrojtura.